Pasi dje zhvillojnë ndeshjen e Superkupës së Diasporës, klubi futbollistik shqiptar nga Gjermania, Drita Kosova, ditën e premtë të shfrytëzoi për të pasur disa takime me institucione të ndryshme, përfshirë Federatën e Futbollit të Kosovës, por mbi të gjitha edhe takimin me kryetaren e Parlamentit të Kosovës, Kadri Veselin. Në këtë pritje që organizoi për klubin shqiptar nga Gjermania, kryetari i Parlamentit Kadri Veseli foli për rëndësinë që mund të ketë diaspora kosovare në zhvillimin e mëtutjeshëm të sportit kosovar në përgjithësi, por sidomos të futbollit, duke marrë shembull edhe faktin se shumica e futbollistëve aktual të përfaqësuese të Kosovës janë të lindur pikërisht në diasporë, por prapse nuk kanë harruar rrënjët e tyre dhe kanë vendosur të paraqiten për Kosovën. Në anën tjetër, zyrtarët e klubit futbollistik nga Gjermania, Drita Kosova, në këtë takim falënderuan zotin Veseli për pritje, si dhe e çmuan larg gjithë angazhimin që e patën institucionet kosovare në pritjen që u bë këtij klubi. Përndryshe, klubi futbollistik Drita Kosova, që bën gara në Gjermani, ishte fitues i Kupës së Federatës Shqiptare të Gjermanisë, dhe triumfin e këtë garë nënkuptonte që Drita Kosova do të jetë kundërshtar i klubit futbollistik Prishtina, që është fitues aktual i Kupës së Kosovës. Prandaj këto dy skuadra djehu përballën në ndeshjen reviale ndërmjet fituesve të kupave, që quhet Superkupa e Diasporës.